Këtë të dielë besimtarët ortodoks kujtojnë etërit që morën pjesë në Sinodin e 4 Ekumenik. Sinodi Ekumenik është mbledhja e krerëve të kishës. Ata janë mbledhur sa herë nga qenë e nevojshme për të rregulluar çështjet kishtare. Në këtë sinodë janë hartuar dhe caktuar të gjitha dogmat të shenjta në lidhje me trininë e shenjtë si edhe kanonet që rregullojnë jetën shpirtërore të kishës kudo në botë. Sinodet quhen ekumenike sepse dogmat dhe kanonet e miratuara në to janë pranuar nga ndërgjegjja e të gjitha kishave ortodokse në mbar botën. Kisha jon një 7 sinode ekumenike që janë zhvilluar gjatë 2000 viteve të historisë së saj. Këto sinode kanë shpallur dhe mbrojnë të vërtetat e zbuluara nga Perëndia. Sinodi 4 dhe ekumenik që kujtohet sot dënon herezinë e monofizitizmit që mbështeste teorinë se natyra njerëzore e Jezu Krishtit u përfshin nga natyra ynore dhe nestorianizmin që mbështeste teorinë se Shën Maria nuk ishte lindur Krishtin Perëndi por Krishtin njeri. Sinodi 4 dhe ekumenik vendosi se Jezu Krishti është një lloj si Ati në të gjitha pikpamjet, si njëri lindi nga Virgjëresha Mari, dhe është një lloj si njerëzit e tjerë, por i pamëkatshëm. Natyra ynore dhe njerëzore e Jezu Krishtit janë të bashkuara, të papërzira, të pandara dhe të pashkrira në një person të vetëm ose ipostaz të Jezu Krishtit. Sot në ndërim të etërve që morën pjesë në Sinodin e 4 Ekumenik, kisha ka vendosur të lexohet perikopeja nga Ungjilli sipas Mateut në predikimin e mal. Kështu, Krishti i thot nxënësve të tij, ju jeni drita e botës, le të ndriçoj drita juaj përpara njerëzve, që të shohin punët tuaja të mira dhe të lavdrojnë Atin tuaj që është në qiell. Mesazhi i ditës së sotme vjen i fuqishëm për të gjithë besimtarët e krishterët se aty ku hyn drita e Ungjillit të Krishtit, largohet errësira shpirtërore dhe mbizotron drita e Krishtit.